këto janë drunjët. Lije në këtë formë, siç janë vonë kështu. Dhe këto kanë një radhë të caktuar, domthonë siç janë vonë kështu, kanë një numër, numrin e keni këtu. 25, 26, 27, vazhdon numri në gjithë drunjët e rrotull. Dhe këto lihen në avull të nxehtë ose në ujë të nxehtë për 2-3 javë, varet sa do. Ky është druj i vjetër, druj i ar nga Evropa lindore, nuk ka dru të fortë në këtë zonë tu. Dhe ky dru, mas i lihet shumë kohë në ujë, vihet këtu, në qendër vihet 20 zjarri, në qendër 20 zjarr dhe zjarri than drun nga ana mrenshme, nga jashtë është e lagët dhe druri tkurret nga mrena dhe merr formën e kësaj. Apo kësaj. Qëse duket. Do të them, kjo mblidhet vetë nga zjarri.